moça samarita. Përshëndetjen zëmës të klasës së parë, sala 2. Përshëndetje gjithë mësuesit të shkollës 100 vjetori dhe në veçanti drejtorin. Sot është një emocion i veçantë për të gjithë ne fëmijët e klasës së parë. Ne festojmë festën e abetarës, por në kusht të shtëpije për shkak të koronavirusit. Ju uroj suksese të gjithëve dhe falenderoj shumë mësuesin time, Merita Mane, për përkushtimin që na ka dhënë. Në vazhdim do të ndisni shokët e mi të grupit në ato çfarë kanë përgatitur për ju prindër dhe mësues. Faleminderit. Përshëndetje mësues të dashur. Përshëndetje ju prindër e nxënës të dashur. Sot ne festën e abetarës po festojmë dhe pse jemi në shtëpi të izoluar nga kjo pandemi. Ne pra festojmë dhe do t'ja dalim për mrekulli. Në abetar mësuam si të shkruajmë e lexojmë edhe shumë vjersha të recitojmë. Një falënderim të veçantë e meriton mësuesja jonë që na ka qëndruar gjithmonë pranë në alfabetin e gjuhës shqipe që ne të recitojmë. Pra, të dashur prindër e mësues e nxënës, keni kënaqësinë që të dëgjoni nxënësit të klasës tonë sa bukur që recitojnë. Sot këndojmë, shko një thëmë të re, sot dhe të mësëm. Cila shko një re, se sot dhe mësëm e një. Ajo shko një e, ajo shko një e, e si era elefante. E shko një një në re, e si era elefante. E shko një një në re, kjo shko një një në re, kjo shko një e. Festa e abetarës, ditë fitore, jam i paisur me lapse fitore, i sigur të shkoj nga fitoria në fitore. Në dhe vas të zis, kur bëhen dhe lëshim, fshesa fësh, pangurim fshim, duke dalë fëtin tarë në ditë fitore me suksese krye shkollën fillore. Shi, shi, la goshi, la geto këmë puri, rite grurin bëje drejt, pasta gjili leta pjet, rite grurin bëje drejt, pasta gjili leta pjet. Shi, shi, la goshi, la geto këmë puri, rite grurin bëje drejt, pasta gjili leta pjet, rite grurin bëje drejt, pasta gjili leta pjet. Shi, shi, la goshi, puna jote është flori, është flori e është dukat, për tri njete për tri kat, është flori e është dukat, për tri njete për tri kat. Shi, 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 la goshi, puna jote është flori, është flori e është dukat, për tri njete për tri kat, është flori e është dukat, për tri njete për tri kat. Përshëndetje mësuese Merita. Sot do të recitoj vjershën abetare.
abitare, abitare, silva dirli meditare. Lete, lete, buku, buku, dolai, me sai lungto. A me face che ne fet, ne pescuia botavet. Zemă, zemă, se mărzită, eu mărzită, nu cream fare. Că tu nu... Me tu isha na betare. Ve me prej zemra mal, ku me vini dal nga dal. Ne për roke, ne për fjall, si për lumbarda, ne për val. Zemë, zemë, na pishtë mbara, shkënja, shkënja, në shtë shpara. Bo, ra ora, nisem vrapë për shkolla, a thua në sysa mua për më bret, e ja për gujlushe zila të sëret, oj, se më përkujtoj në një shikuar në ora, kim matematik, orën e parë, faleminderit shumë. Lumi Radika, muratorat e veqin ndërtuan një murë, të hyri u stamurati të bëjmë edhe një orë. Pasi u pajtuan, filluan të mbanin gurë, gurë mbi gurë, e ndërtuan atë orë. U stalarë, si le uj me i brikë, le të rrjetë lumi yndë si lumi radikë. Në shkollë erdhin, duke qaluar, këmbën në një gosht e kishte shpuar. Zhapiu ishte zhdukur, sikur i tërbuar, nga zhurma e besart, fort ishte fiksuar. Nuk arroj ti, tik-tak, tik-tak, zema qitë të zim. Tik-tak, tik-tak, nuk arroj ti, tik-tak, tik-tak, zema qitë të zim. Përshëndetje me suse, timi i se mura, timi i tetës shpejtë telefonit cingaran, ala, ala, kush është atje, kush përkërkon, timi jam trimi, si e më shëndet, sot muan me simtëri të falendere shumë, shi jemi në shkollë, trimi i do, shokët është mendje e rolë. Shi në fotografi, ban që ma dan, tit dhe shirit të zi, qëndron të i vidan. Rev, mesit ka lidhur shok, me opinga dhe plis në kok, ati ka shaluar. Me shok, altin në, bër flamurit kur e zi, ka treguar trimëri. Gjagja viti gjëmtari vjetër, ka dyqan e qeshit e për gjama që stuet me pahi, gjagja viti ndreq me lirë, andaj kjo njështër ka bërë e mrebën punën me gjizemër. Si shmerita, unim i thotë shokve, unë jam burë, kërci tek për rocë nga nuk me duatorë. E janë i të shikoni ore ju tjetë, mbindu me njerë të vërtetën e se. Mori, hopa nga preku unda, për pak se nuk arriti, aj në ujë ra. Në ne që pësu se merita, unë sot do këndoj vjeshën e shkronës ta, a betare, sho që pa shkronët e tua margarita, a betare, sho që plunder, zemra tona i ngëson për herë. Ale të sanë betemi me ty, në shëqëro së të kemi lakmi, falim derit. Përshëndetje mësusi Merita, përshëndetje të gjithve. Unë sot do të recitojë vjeshën mësusi Merita. E dua forë mësusi Merita, me gojë zemë i themi ardita. Dhe të ratë i kryejnë, dalë në do rastë të zesë, ajo në ditarë në shkohën pesë, dardani durimi shokë të pandarë.
sot unë ndërtuam me peshën në ditar. Përshëndetje mësuese me Rita. Zh, a je mërzitur? Zh, mos je mërzitur. Këtu në fund do kena pritur? Jo, mërzitur nuk ka fare, me ju isha në betare. Dhe me bëhe ze mamaj, ku me vini ndani nga dalj, në për roke, në për fjal, si pun barda në val. Zh, na prifte në para, shkoni në shtyf para, falimi ndirit më thujse. Dhe të shia, si të si undala të të gjamia, gjamia dhe gjojnë që male nga balkoni, në nësi kërvujnë që se najlone. Që mali e që mile e që mali bine që dhe bëdara, hëngë që si kurë me para. Pole. Ola më sa me orar, Ola mori orarin, a betarën e matematikën. Në orën 6, Ola mbaroj a betarën, në orën 7. Ola mbaroj matematikën, Ola më sa me orar, uaj ku ora? Marsi e maj, muaj mars pran verën sel, gjelë bëron, natura manusha qa qelë, miloti menë që punon me zelë, në kopshtin e bukur, fidona mbjellë. Edhe muaj maj e kam ikte mirë, lulles bukuroj, mësojmë në natyrë. Ndeti në sëse me Rita, gëzuar festën e abetares, unë tani do recitoj vjërshën librim. Libri është dhe sarë që na pasuron, të mirë të keqe qartë na tregon. Po ta bëj për vete, këtë shok besdi, asnjëherë për ne s'do ketë rëzi. Libri na këshillon, na mëson drejtsin, në zemra tona vullos mirësin. Mirë pafshim. Kum e mollë, halën në njëta mund të se kam parë, do të vizitoj malën në kam parë, në balkona e më përret, kum e mollë i qoj për shëndet. Kur i afurëm e më putë në balkë, dhe shumë e se shtë gërët me fjallë. Pika, josh fustan i pranverës shoqet josh. Pika, si u pikon, pajtimi me qadë në shkollë shkon. Pika, bëhet ljumi, buzë bregu më zënë gjumi. Viju vjeshta me shumë të mirë, viju vjeshta le të mbledhe fushët, e të vidjet vjeshta, e ju përshkoni, o do shtektar, o do shtë të shkoni, ju që fruge e marë. Në gjithë dhe zvirë, në zvirë i sot, shko me kesha ime, se vjeshta vjen sot. Përshëndetje në sëse në rita, për një shkronjë, për një dë që ti se vë, fjala dherë, bëhe therë, dhe shtëpi angel pa derë. Për një më që ti se vë, fjala mik, bëhe tik, zbën kështu more besnik, a i thuhet miku tik, shif pa shif, ka dhe më keq. Për një bë që ti e heq, fjala bujt, bëhet ujt. Jam i pare, ne me shkronjat nuk bëjmë gare. Na betare, na alfabet, zdo shkronjë ka emrin e vetë. Falim dire. Përshëndetje mësuese, a betare po të dua, dora ime është mësuar, ka mësuar, te lezër, ruaj bukur e citër, miro pafshi mësuese. Bukur, dora ime sa e duktur, lakë faqe këtë një flet, në përshkon një bota vet. Dhe gjithë zemrën e gëstoj, dhe gjithë zemrën e gëzoj, bërë i sopje fluturoj, a betare. A vëzete bukur, dora ime sa e duktur, lakë faqe këtë një flet, në përshkon një bota vet. Dhe gjithë zemrën e gëstoj, dhe gjithë zemrën e gëzoj, bërë i sopje fluturoj, a betare. Abetare, si ma djeli në dritare, dhe të leonë.
shokët, shoqet e klasës. Unë jam shkonjere, unë jam kudo. Jam punëtor i didirë, për mua flitet vetë të mirë. E ndërëj se cilin jam dimëtar, e se jam këdesën me thona mentar. O ja, me fisnikët, me fisnikët, misë të mirë i kam. Bravo! Gjatë dimit kujdesit për to. Përshëndetje mësuese, abitare fort të dua, dora ime është mësuar, ka mësuar, te lezot, shkuaj bukur e citër, miro pafshi mësuese. Në shkollë kur shkova, mësuese Matildën takova, një buqet në lule mësueses unë i dhurova, një përqafim të ngrot nga mësuesja unë mora. Hapa abetare, në orën e pare, shkruan t'i fiduam si margaritare. Pas disa muash, në klasën tonë, erdi mësuse Merita, e qeshur si që s'ponë, nashtje goj për mrekulli, shkronja të mbetura gjithë dashuri. Nga aja të gëzhoja osa mrekulli, të gjithë në zonë si të klasën tonë dollën për mrekulli. Unë jam zonjare ju më ngam, e ndër të shtëpi me pragam. Kush nuk do që ta besoj, po të dole ta përvoj. E në surfje, rreve qar, dhe për veteri rehat. Gjusëm të bu në përgjim, njëra i që bën gabim. Shumë ta që jam i spreca, jam i spreca, jam i spreca. Mi zbaku trota ka leca, mi zbaku trota ka leca. Shko kujtojnë që nga në vit, për fundoj në kusimit. Shumë ta që jam i spreca, jam i spreca, jam i spreca. Mi zbaku trota ka leca, mi zbaku trota ka leca. Shko kujtojnë që nga në vit, për fundoj në kusimit. Shka në tavan, cep më cep si pelivan. Sa për përgjizi një më kam. U cepu geometrin, u kam asmi trin. Gjoj një vizjeri, të shpi për me kulin. Ta që jam i streca, jam i streca, jam i streca. Mi zafru tra kërkaleca, mi zafru tra kërkaleca. Shko kujtoj që kam u vip, për fundoj në kutim tim. Qëta ta që jam i streca, jam i streca, jam i streca. Mi zafru tra kërkaleca, mi zafru tra kërkaleca. Që kujtoj që kam u vip, për fundoj në kutim tim. Я не стрека, я не стрека, я не стрека. Ни за футра каркалета, ни за футра каркалета. Что куйтай, все как гудит, позвонной на курсин пин. Эри-манга. Oh,